Lufta ligjore gjithmonë ka rëndësinë e vetë parë ka që nuk është vetëm thjesht për të mbrojtur mjedisin sot për sot, është ideja për të krijuar një kulturë mbi të gjitha të përgjithshme, edhe tek gjyqtarët, edhe tek institucionet shtetërore, kur debatohen çështjet në gjykat, edhe në rast se nuk arrihet dot një sukses i mëhershëm, përsëri domethënë është gjë e mirë që mësohet, të gjithë mësojnë nga pak nga procesi. Po sa krijon ti kulturë ka mbaruar puna ai. Pastaj më pas, sigurisht sfida më e madhe, më e vështirë nga gjitha është koha. Koha e zgjatjes së procesit gjyqësor është shumë e madhe. Por ama deri tani paktën disa sfida kanë shkuar me sukses, janë ndërprer shumë investime që kanë pasur impakt mjedis, shumë të tjera janë në proces, janë shumë vështira për të luftuar gjitha bashkë. Megjithatë, nuk është ideja vetëm thjesht të fitojmë, por puna është mos ja dorëzojmë fitoren tavolin askujt. Duhet gjithmonë të rezistohet. Dhe sa më shumë kohë kalon, aq më shumë shohim që përmirësohet ajo që ne quajmë jurisprudenca në çështje të tilla. Pra gjykatat janë gjithmonë më tepër të njohura tashmë me parimet dhe me standardet botërore që ne po i mundohemi të implementojmë në Shqipëri. Keni ju njerëz mjaftueshëm për ta realizuar këtë betejë që është në disa fronte e shtrirë në të gjithë vendin. Keni burime mjaftueshëm ju si organizat për ta themi balancuar deri diku këtë peshore që qartazi ha ka ndarë nga kundërshtarët tuaj juridikë, le të themi. Burimet nuk janë asnjëherë të mjaftueshme, ç'është e vërteta, sepse kemi të bëjmë me një aparat të tërë të madh shtetëror që kur vendos të bëjë diçka, domethënë janë shumë zyra së bashku që prodhojnë volum dhe presion, domethënë, por nga ana tjetër janë edhe shumë biznese të fuqishëm që punojnë shumë njerëz për të punuar kundra apo themi interesave të mjedisit. Dhe ne jemi pak, ç'është e vërteta që luftojmë nga ana tjetër. Megjithatë, shoh që ndër vite ka filluar të shtohet numri. Pra, nëse po themi do kujtojmë 10 vite më parë, kemi qenë shumë më pak, tani jemi shumë më tepër. Ka dhe organizata tjera që janë specializuar, shpresoj që ndoshta kjo kulturë të vazhdojë në rritje, ketë edhe mbështetje gjithmonë më tepër, Bashkimi Evropian po ofron mbështetje, si në rastin edhe të aktivitetit që kemi sot, por ashtu dhe organizata tjera të huaja që po hedhin gjithmonë më tepër syt nga Shqipëria për këtë natyrë të mrekullueshme që ka Shqipëria dhe që ja vlen për të luftuar. Një gjë që më shkon në mendje është sepse ju jeni te pjesa fundore kur është bërë pothuajse fakti kryer dhe ka dalë me ligj, por aty shikojmë se si punon qeveria sot, paktën qeveria Rama është që ata e bëjnë dëmin me ligj, pra nuk ndërhyn tek pjesa e të themi të shkeljes ligjit, po e fillojnë dëmin nga fillimi, pra e nisin ligjin në mënyrë tillë e gatuajnë sprapti për të bërë dëmin. Ju keni mundësi në momente kur bëhen ligjet të influenconi, të loboni, të jepni opinionet tuaja, ju thret kush, a paraqiteni vetë? Si funksionon? Sa që bëhen ligje në Shqipëri të tilla, sigurisht bëhen dhe me synimin nga njëherë dhe hapur për të mbështetur zhvillimin dhe jo mjedisin, pra për të bërë të kundërtën. Megjithatë, ne her pas here marrim pjesë, her pas here nuk na lejohet marrim pjesë sepse bëjnë truqe të tilla që draftin që e konsultojnë fillimisht më pas e ndryshojnë tërësisht dhe çojnë në kuvend një draft tjetër, që s'ka lidhje fare me atë që është konsultuar. Kemi kundërshtuar gjëra të tilla deri në gjykatën kushtetuese kur na është mohuar një drejtë të tillë. Rasti fundit që për një amendament që u bë ligji për zonat e mbrojtura që nuk morën pjesë në konsultim dhe u ankuam, gjykata kushtetuese u nda 5 gjyqtar me 3 gjyqtar, bëri një zgjidhje të tillë në kundër të interesit ton, por këto ditë që po flasim, jemi duke bërë gati një kërkesë aplikim për gjykatën evropiane të drejtave të njerëzit që të na jepet aty. Pra, domethënë, konflikte që nuk i zgjidhim dot këtu në Shqipëri, kur nuk na lejohet marrim pjesë për diskutimet për ligjet, atëherë do t'i zgjidhim në organe të tjera ndërkombëtare, siç është Gjykata Evropiane apo Konventi i Aarhusit. Faleminderit.